Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do flasim për testimin e forcës muskulare të muskujve rreth epërqarë kaviljes. Çfarë levizjesh do testojmë? Dim që kavilja ekziston levizje fleksionit plantar dhe fleksionit dorsal, por fleksionin plantar do ndajmë për gjithë grupin e muskujve tricepsure, gastrocnemius, soleus dhe plantaris, dhe gjithashtu do ndajmë dhe vetë për muskullu soleus, për arsye sepse gastrocnemiusi është muskulli cili kapet në dy artikulacione, po që do ta shpjegojmë në vazhdimsi. Gjithashtu fleksionin dorsal do ta ndajmë në dy, fleksion dorsal me supinacion dhe fleksion dorsal me pronacion, që në ndryshe quhen inversion dhe eversion dhe do shpjegojmë veç e veç. Lëvizja e parë që do të shohim është fleksioni plantar, që specifikisht do të shohim gjithë grupin e muskujve tricepsore. Në të vërtetë, ekzaminimi bëhet shtrirë barkas, por ekziston mundësia që ta bëni në këmbë. I thoni pacientit të ngrihet në majtë të gishtave, kështu si është në këmbë me gjunjt drejt dhe do provoni nëse pacienti mund të ngrihet 3 herë rreshtas, atëherë është grada e 5 e të dy grup muskujve dhe të këmbës djathtë të majtë. Nëse ngrihet vetëm një herë, atëherë është grada e 4. Por ky testimi që ngrihet në majtë të gishtave do nuk është testim shumë i veçuar sepse teston të dy këmbët në të njëjtën kohë. Kështu që ndonjëherë nëse pacienti ka probleme me një këmbë, këmba tjetër mund ta ndihmojë më tepër. Kështu që nëse duam të testojmë veç e veç të cilën këmbë, atëherë do vim në këtë pozicion, pacienti në pozicionin barkas, që e fakti e shikoni edhe këtu që grada 5, 4 dhe 3 testohen bashkë. Pse? Sepse këmba është në pozicionin horizontal, do thotë që lëvizja nuk është kundër gravitetit. Dhe për gradën e 3 do vendosni një rezistencë minimale tek femra, për gradën e 4 rezistencë të mesme, për gradën e 5 rezistencë maksimale. Në këtë lloj mënyre i vendosni rezistencë pjesa e femrës, pacienti kryen fleksion plantar kundër rezistencës dhe shikoni cilën grad pacienti mund të kryejë ose jo. Nëse pacienti juaj nuk kryen dot gradën e 3, atëherë do testoni gradën e 2. Grada e 2 pacienti është shtrirë në pozicion lateral nga ana e këmbës që juve testoni. Këmba është të gjuri, duhet të jetë i drejtuar, kjo është shumë e rëndësishme që të kapet gjithë grupi muskujve të tricepsure. Dhe pacienti duke tërhequr këmbën te krevati kryen fleksion plantar. Nëse pacienti nuk e kryen dot as gradën e 2, atëherë po në të njëjtin pozicion juve do vendosni dorën tek muskujt tricepsore dhe do palponi nëse ekziston tkurje muskulare ose jo gjatë kohës që pacienti mundohet të kryejë fleksionin plantar. Nëse jo, atëherë është grada 0. Nëse duam të veçojmë muskulin soleus, atëherë do përthyejmë gjurin. E dim që gastrocnemius si muskul është muskul biartikular, do thotë që kalon dhe nga gjuri, kalon dhe nga kavilja. Që thotë gastrocnemius ndihmon dhe në fleksionin e gjurit, po dhe në fleksionin plantar të kaviljes. Duke përthyer gjurin, juve e shkurtoni gastrocnemiusit dhe ulni fuqinë e tij. Kështu që fokusoni vetëm te muskuli soleus. Kështu që është i njëjti testim si e bëm që parë, por me gjurin e përthyer. Për gradën e 5 dhe gradën e 4, që të shikoni dhe këtu, ekzistojnë dy mënyra. Ose shtri në pozicionin barkas gjuri i përthyer dhe ngjason totalisht me testimin e gjithë muskulës tricepsure, ose pacienti është i ulur edhe është gjuri i përthyer këtu, duke vendosur rezistencë tek sipër gjurit. Në këtë rast, nëse pacienti është ulur, nëse vendosni rezistencë minimale dhe pacienti arrin të kryejë lëvizjen, atëherë është grada e 3. Duke vendosur rezistencë maksimale dhe pacienti mund të kryejë vetëm një përsëritje, është grada e 4. Nëse pacienti mund të kryejë 3 përsëritje rreshtas me rezistencë maksimale sipër gjuri, është grada e 5. Kurse grada e 3 edhe një herë thash me rezistencë minimale. Nëse në këtë kurs, ndërsa në këtë pozicion është e njëjta gjë si gjithë grupi i muskulit tricepsore, keni rezistencë minimale grada 3, rezistencë mesme grada 4, rezistencë maksimale grada 5. Varet shumë në çfarë pozicioni është pacienti juaj dhe doni ta testoni. Nëse pacienti nuk arrin dot të kryejë dot gradën e 3, atëherë do shkojmë te grada e 2 dhe grada e parë janë e njëjti ekzaminim si te grupi i muskulit tricepsore, i vetmi ndryshim është që gjatë kohës që e testoni, këmba gjuri është i përthyer. Pacienti shtri anash nga ana që testoni, gjuri i përthyer, pothuajse 90 gradë, dhe pacienti mundohet të bëjë fleksion plantar duke tërhequr këmbën tek dysheku. Nëse nuk e kryen dot, atëherë palponi muskulin soleus. Dhe kjo është për fleksionin plantar. Ndërsa për fleksionin dorsal thamë edhe një herë që do ta ndajmë në dy, fleksion dorsal me supinacion dhe fleksion dorsal me pronacion. Fleksioni dorsal me supinacion quhet ndryshe inversion. Dhe në praktikë do ta kuptoni dhe më mirë, po edhe këtu mund ta shikoni. Grada e 3, 4 dhe 5. E shikoni që është fleksion dorsal me inversion, do thot gishti i madh dhe gjithë këmba shkon në drejtim për brënda.
Do thot që mund t'i thoni pacientit që t'afroj gishtin e ma dhe gishtin e dytë për brënda dhe afër kërcirit. Kshu, juve aktivizoni musculus tibialis anterior më tepër. Grada e tretë kryet kundrejt graviditetit, pacienti u është i ulur dhe këmba është e lëshuar jashtë krevatit, jo e mbështetur. Kurse grada e 5 dhe grada e 4 dhe grada e 5 më falni, vendosni dorën në anën mediale të këmbës, bëni rezistencë kundër levizjes. Nëse pacienti juaj nuk e kryen dot gradën e 3, atëherë testoni gradën e 2. Pacienti është por në të njëjtin pozicion si dhe tek fleksioni plantar, është i shtrirë në anën e këmbës që testoni dhe pothuajse pjesa e sipërme e këmbës është e vendosur te dysheku në formë të tillë që automatikisht këmba të jetë në inversion të ndihmuar. Dhe pacienti tërheq majën e gishtit në drejtim të kërcirit, tërheq këmbën për lart. Nëse pacienti nuk mund të ta kryejë gradën e dytë, atëherë testoni gradën e parë dhe shikoni që palponi afër kockës navikulare dhe tendina e tibialis anterior që është shumë e dukshme. Te videot praktikë do ta kuptoni akoma dhe më mirë. Palponi aty gjatë kohës që pacienti mundohet të kryejë një tkurje ose levizje të vogël të fleksionit dorsal me supinacion ose inversion ndryshe. Dhe nëse keni tkurje të tibialis anterior atëherë është grada e parë, nëse jo atëherë është grada 0. Dhe testimi fundit është fleksionin plantar me pronacion, që është eversioni i kaviljes, që është e kundërta. Pak a shumë këtu afroni gishtin e vogël në drejtim të kërcirit. Dhe pozicioni që e testoni, pacienti është i shtrir anash në anën e këmbës që nuk testoni. Dhe më thënë këmba që testoni duhet jetë sipër. Këmba është jashtë krevatit dhe juve shikoni që pak a shumë pacienti në pozicionin në fleksion plantar, duke pasur fleksion plantar, mundohet të tërheqë gishtin e vogël afër kërcirit. Këtu në basë nuk duhet shumë mirë, të video praktikë të kuptoni akoma dhe më mirë. Dhe ju, në gradën e 3 e bën pacienti levizjen kundrejt gravitetit, kurse në gradën e 4, gradën e 5, vendosë rezistencë të gishti vogël dhe rezistencë minimal për gradën e 4 dhe rezistencë maksimal për gradën e 5. Nëse mund të kryet grada e 3. Nëse nuk kryet do të grada e 3, atëherë shkoni të grada e 2 dhe i shikoni që gradën e 2 e keni në pozicion supin pacienti dhe këmba duke qenë në fleksion plantar maksimal, thjesht tërhiqet nga gishti i vogël. Dhe këtu juve testoni muskujt peroneal nëse kanë aftësi për të kryer lëvizje me ndihmën e gravitetit ose jo. Nëse jo, atëherë po në të njëjtin pozicion vendosni gishta tek muskujt peroneal që pothuajse janë sipër fibulës, të kockës fibulare, dhe palponi tkurjen e tyre muskulare nëse ekziston ose jo. Kështu që këto janë tre lëvizjet kryesore: fleksion plantar, fleksion dorsal me supinacion dhe fleksion dorsal me pronacion, që juve testoni te kavilja. Të gjitha këto lëvizje testoni në rastin që juve keni dëmtim të grup muskujve të cilët kryen këto lëvizje. Grup muskujt i keni të gjithë të shpjeguar te leksionin që mund të printoni falas te website-i on. Dhe pozicionet e pacientit dhe palpimet dhe ku duhet të kryet lëvizja, atu e keni të shpjeguar, gjithashtu e keni të shpjeguar edhe te videot praktike që keni po te website-i on. Dhe me këtë slide unë e mbaroj leksionin për sot dhe shikemi te leksioni i ardhshëm. Faleminderit shumë për vëmendjen.